artiste? Și-a fost tot ca fișii? Tot se... După nume Fatura, Kërkush Spëhen. Po, më nëzit. Și-a bune? Jeti zotri deputet. Që, kesh dole vëllë muzik gjallë, në ata dytë e viti tri, bolë s'kom shije, po hitë së më pëlqeshin. Ani te. Oh, këtëria telefona deputetit. Lete, tash. Këtë qantën e nërësit lave pas ke vle, po. Po, fame. Ani, ani, mirë. Lete, tash përsi, hap tash. Qëka po të vinë më rëllë gjithë ta telefona? Punë të shtetit. Mjë nësh jetën juve. Për Dubai special, për villa, edhe për shefin. Një u lajmëru kur ti te këtë aqë. Ha, vala e bo frajer, mirë. Bo, qa bo pen? Hennessy. Hennessy? Pa. Ani Hennessy. E pas ke mëzu, po? Esti, ashe i kip jelë të Roma. Qef je konë që shtu, shumë në klasë, shumë në klasë s'kom pasë, ka lidhe. Dhe që shumë shumë fjellë. Që këto e ki këto, falu, më përfuni më smeta pikë, të rrje dhe atë. Shuzat? Kërkëve një. A? Mirë është të. Vem, të më qitë të rullanë. Po, a që, e dita që t'i shka bëti, se më do kërë dhe shë edhe ma mirë. E, syza, pas kërë nuk, po. Pa, po, nuk kërën për e që që dojnë asaj. Me dy optria? Pësë jam vishë përën për shme. Se, ke qaj, e kime? A, po, të thojnë të shuqnia, kejtë mango për mafia, shë. Po, me. Lezet, vëlla, lezet, mirë bol. Ani që shë po vishë, shë knisha, bas. Te bës! Pa! Se përkeshme? Kërë e një parë, zotin, jo vishë po më interesën. Frankfurt! Frankfurt! Po, në Bruxelles, më falë. Se në Frankfurt ko klakon qëtër kun. Bruxelles e ku mble. Bruxelles? Pa. Sa pare? Për 400 euro, vëlla, 500 euro, sudi. Bas, hug është, taman hug. Taman hug. Pa. Pje ka në delë to, qërë? Se ka dita e qika në Bruxelles, se... Adin... Shka? Mu pas kunë në vend saj, për shemë. Pse? Po, se shkën ti, adin, ta kësha shqit. Adin, me pasur. Parë ti kësha, plap! E vishë ta kësha bu ik, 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 se shkën, mu shkën. Ku më gjojnë ata, bu dalit? Së në gjojnë që ata. Adi? Vecë që të jekojnë kështë të djallash, pa adin, kështë të skimësue, kështë të vecë, qysh be, qysh, qysh arrite, qysh u bonë. Qysh arrite, me një madhe që ku të kalonë. Me gjuh ku më arrit, me gjuh. Me gju? Po. Klasë të më pas, nishin sa kastraveci e mërshe. Ske dit ti me folë, që me arrit me gju. Po, që ashtu ashtë, po duke për kuptanë. Me gju. Qysh? Si ti i kryetarit partijës, pik pucave të e lipi, bryllat, gujt, humen, veshkat, kret e lipi, kur ta kryt lipinit ti himet tërën e ma. Ta bëj shë... Unë e ngoj shëfin! Na thët shëfi, sot kini më ungër, flia në përshpia në krejt hojmë. Krejt. Na thira të më parti, guksim të në gërë. Sha thët, dash me më ri, me gju! A pëshë njëri, sot jeton mësën, adin. Që sa vjetë pas në pas kuhën ngoj edhe s'ja kom ditë efektin, adin. E, jo që kini shëf me majtë karakter, që ndrim, ju vy nguha vishë mi hek spanakin të ku të halipite. Që vla? Jo vla, mirë është... Me t'lash, me t'tere, klap, deputet, pare stif. Po t'lak maj, mirë është mja njëse thonë me lepi në i sensë. E pra? Spo ka, pëshe. E pëse ti rrinë të anku, gjithë që konë zansja ma mira, ta jap dorën. Ma mira në t'lasje, kore këfilë. Që e në kafe që po punë? Gjithë janku. Po buba, adin me hit, ka këtu, eskorta. Eskorta? Lëqkë. Shku në Dubai, qështu. Po pra, edhe? Jo, së më branun, së mujta, s'ka, po duke mu pumpat pak për parë. Aha, kësi se shko pumpato. Ja, s'ka më pare, 200 euro rrugë, 200. Qiqa, o s'pe ka që si e skorta për mashti filli shahi. Te ati, minjerti. Për javë më nëzër Dubai parë për shajtë të folët, po u këneqë. 200 euro rrugë, së jetë kjo, nuk o jetë, adem. Pak për do këtë t'i bukroshe, 200 euro mi marra? Pak, ha? Pak pra, pëse shumë për doke ty 200 euro mi mara, asigurim asë senës kur që s'kini bojo, qka?
200 euro pak, ha? 200 euro në mujt, o trullan, një unë dit. Aha! Mujt, po. Aha. Ani 10 uri janari që i kanë 41. E ma la ta ka kujt, ta ka kujt. Për mojtë qëndrim, që baba. Po, po, që baba. Okej, që pak për dokën. Sha kështë boti bukuroshe, mes ta kështë pas, edhe që 200 shë. Hajtë. Hajtë. Që ta bëju në ty tash një? Qëka kështë boti ti, mos ti kështë pas 1 milion euro? Ti isha vazhdu me lëpimit këpucëve, dejti kështë bo 1 milion euro. Edhe psokit zanat. Edhe dush mi dash shefin, që shedu në temin. A beson që shefi jam, kryetari partis. Asë ka nevoj me ble paloma, asë mi dila, asë letër të banjës. E lipin baba! E lipin baba!